Mugjizat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kanë qenë të shumta, por ajo vula e tyre ka qenë Kur'ani, dhe Kur'ani mbetet në mesin ton dhe do të jetë deri në ditën e gjykimit. Pra ky është pejgamberi në fjalë të shkurtë, vëllezër të dashur. Pastaj është përngul nga Mekka në Medinë, ka formu shtetin, ka formu ministrinë e ekonomisë, të ushtrisë, të gjitha ministrit i ka formu shtet. Ai nuk ka qenë njeri vetëm për ahiret, nuk ka qenë njeri vetëm për ibadet, por ka qenë njeri që ka rregulluar edhe jetën e kësaj bote. Prandaj Michael Hart kur e ka shkruar librin 100 njerëz nuk i harron historia, njerëz të mëdhenj që kanë mbetur në histori, ama numër 1 i tyre është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Ki ka qenë i krishter amerikan, s'ka qenë musliman, po e ka thonë të vërtetë. E kur e kanë pyet, po pse Muhamedin e ke vu numër 1? Ka thonë se ka qenë njeri i dunjos dhe i ahiretit. Ka qenë njeri i dunjos edhe i ahiretit. Pra ka qenë njeri i shtetit, njeri i ekonomisë, i edukatës, por edhe njeri i ahiretit. Është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Për fat të keq, vëllezër të dashur, njerëzit shumë pak e njohin karakterin, shumë pak e njohin personalitetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E sidomos në vendet jo islame, mungon njohja e pejgamberit, mungon njohja e këtij burri të urtë të mirë, i mëshirshëm, falës, tolerant, nuk është hakmar. Vetëm një rast të përmendi, ka shku njeriu në Medinë me shpatën dorë, beduin prej fshatrave larg. Ka shku në Medinë dhe me shpatën e msheft që ta pret pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Kur e shef Hazreti Omeri, tha, prej ka jeti, tha, filon vend. Pse ke ardhe se njofti Omerin? Tha, me të tregu drejt, tha, e kom vendos, kom ardhe ta pres Muhamedin. Muhamedin, e dini ku i thot? Omerit. Subhanallah, Omeri një të më shumë me poshtë, t'ja lëshoj shpata i ra prej dore, e mori e lidhi me atë që mbashin për brezi arabët, e mori e lidhi për një direkt të xhamis. I kallzoi pejgamberit, tha sallallahu alaihi wasallam, Omer, e ti çka bone? E kishte fri. Tha, ti çka bone? Tha, e kom lidh për dyreki. Tha me vete pejgamberi, alhamdulillah, që se pas ka vrej, se pas ka preje. Tha, hajde zgjidhe. Tha, unë jo ja Resulullah, nuk e zgjidhi. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me dorë të vetë zgjidhi, njeriu që ka ardhur ta pret. Edhe pyti, tim me siguri e i unë të Allah, ti udhëtar? Tha po. Tha, shko njoni, tha, shko të shpia. Shkoj Bilali, porositi të meli një dhije kishte, edhe ja pru qumshtin e piu. Mbasi e piu qumshtin, tha, o vllai dashur, ti ke ardhur të më preq mu, a unë kam një propozim, a bën me ta pranosh islamin? Qëllimi finali ti ka qenë njerëzit të shpëtojnë, njerëzit të hinë në islam, jo ti nxjerr nga islami. Tha, unë nuk kam ardhur të bëhem musliman, tha, kam ardhur të pres ty. Tha, si dush lirom, si dush, çka dush ban, tha, unë se pranoj fejen. Hajde, tha, heci i lirë, shko. Kështu, heci i lirë, shko. Që ki njeri, po që ki është, nuk ka thonë prit një dikon si ta shohë pejgamberi, si që ka ndodhë, e dini të gjithë, në Francë. Nuk është kjo islam, o vëllezër të dashur, por në guca keqët, ata që i frinë fitne bënë, ata kanë përgjegjësi, por e jona është që ne të jemi të urtë, të jemi të durueshëm, t'ja spjegojmë cilësitë e pejgamberit, jo të hakmerimi me to, jo ta sulmojmë. Ai vetë se ka sulmuar njeriu që ka shku ta pret, ku me të për mua atëherë unë ta sulmoj dikon. Mund ta shajë dikush pejgamberin para teje, ti çka duhet bësh? Ti më shosh ta shash? Jo, nuk jemi natë. Ne duhet t'i thëmi mo bre vlla, se ti vdes kështu u shkon pa iman, mos e urre pejgamberin, pa është i dashur i Zotit, me fjalë të mira. E çka i tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Tha, je i lirë o vlla, hec. U ngrit njeriu të shkoje, këto me nxisë pritnin sahabët, thanë subhanallahu, ja Rasulullah, a bash që kështu? Tha, po more, i lirë është në shkon, pa i kartët pret ty. Tha, oni mor se kartën pret mu, Zoti s'ka dash që në shkoje njeriu, shkon njeriu njërë dikur, largon që atje kthen më mrapa. U kthi, po vjen. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u buskesh, sahabët po çuditën, tash çka ka me bonki, çka ka me thon, mos po na shal ndoshta, si e lam të lirë. Kur erdhi njeriu para pejgamberit, çka tha? Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Dëshmoj shahadetin. I tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, po pse bre vlla? Pse nuk e thash shahadetin kur thash unë? Po e di sa u kanë idhnu këto njerëz, e di sa i ke iritu këta. Tha, pse nuk e thash shahadetin? I shkon i menç. Tha, ja Rasulullah, ta kisha thonë atëhere, do thoshin e thot prej frikës. Ta kisha thonë shahadetin, e di çka do të thotë, shahadet po, se të shkon krija. Mirë, tha, une
nuk e thash shahadetin që të thonë prej frikës, por kur lirova edhe u binda se ti e hak pejgamber dhe se ki dinës dini paqës, edhe unë u ktheva ta dëshmoj shahadetin dhe sot jam njani në mesin e juaj, jam një vlla musliman në mesin e juaj. Kështu ka qenë sjellja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pse a nuk e kanë shah pejgamberin ato, a nuk e kanë persekutu, a nuk e kanë maltretu, po asnjëherë nuk është hakmar për veten e vet, asnjëherë. Edhe luftat që janë bë për të përhapur islamin, për ta shpërndar të drejtën njerëzin, për të mbrojt ata që keq trajtohen nga zullumi i zullumqarëve, e jo kështu privat, kujt nuk i lejohet të vëllezër të dashur, ai njeri që ka marrë guximin dhe ta therr mësuesin pse ai ka bën një karikatur, ai ka gabuar, ai i ka bë islamit më shumë dëm se ai që ka bën një karikatur. Ai ka bë karikaturën nga budallakia e vetë, nuk e njeh o vëllezër të dashur, nuk e njeh bota personalitetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ata të cilët e njohin e urrej, pra ose e njohin e urrej në kaninati, ose nuk e dihin, nga se në Evropë nuk ka arrit as krishterizmi i pastër nuk ka arrit. E ku të flasim islami? Islami ekziston, musliman ka, po sa janë pasqyrë, duhet të jenë pasqyrë e mirë që njerëzit ta pranojnë islamin. Për fat të keq, në Francë ka afër 7 milion musliman. Ngrihet njëri e bën një gest, e ja u merr ftyrën, ja u nxen ftyrën të gjithë muslimanëve, jo vetëm atyre në Francë, por krejt muslimanëve, 2 miliard musliman, ja u nxin ftyrën se çka ka porosit pejgamberi, ta presish njeriu, jo, ai se ka pre vet. Ai vet se ka pre njeriu që ka desh ta pret. Jo për një karikaturë, jo vëllezër të dashur. Këto njerëz nuk përfaqësojnë islamin tonë. Këto njerëz nuk përfaqësojnë islamin e vërtet. Pra islami i vërtet është udha, rruga, suneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili ka thonë donjë njëri tjetrin, mëshironi njerëzit, ftoni në islam, ud'u ila sabili rabbika bil hikma, thirr në rrugën e Allahut me urtësi, me mençuri, jo me dhunë, jo me hakmarrje. Pra ne flasim nga bindja se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk është sjell në këtë formë si sjellet dikush për një karikaturë që ato e kanë ashtu e kanë ato, e drejta e shprehjes, e drejta e ku ta di çfarë, por ne elhamdulillah ne jemi ata të cilët edhe Isa alayhis salam e besojmë më mirë se ata. Edhe Isa alayhis salam e duam më shumë se ata. Se ne nuk e kemi bën Isa alayhis salam një fotografi të kriqëzuar në dras. Ne kemi Isa alayhis salam si pejgamber e besojmë ashtu siç ka thonë Allahu dhul Jalal, jo ashtu siç thonë ata që se di.